i ftuari i ditës. Të nderuar dëgjues, përshëndetje. Ju uroj dhe sot një ditë mbarë dhe ju ftoj të qëndroni në shoqërinë tonë në 88.5 MHz në Tiranë dhe në Durrës, në 93.4 MHz në Elbasan, në Fier në FM 98.7 MHz, si dhe në Kosh në FM 88.7 MHz. Jemi në valet e Radio Ngjallja. Sot në emisionin e ftuar i ditës, me mua në studio është katekisti, Zoti Aleksander Dimroçi. Me Zotin Dimroçi do të flasim pikërisht për dy shenjtorët e mëdhtë të kishës tonë, për Apostoll Petrën dhe Apostoll Pavlin, që kisha juni kremtoi para pak ditësh. Nisim nga pyetja e parë. Para pak ditësh ne të krishterët mbyllëm dhe kreshmën e apostujve dhe në 29 qershor kremtuam me liturgjinë për gjitha kishat tona kujtimin e apostujve Petrën dhe Pavël, dhe me datën 30 qershor kremtuam mbledhjen e gjithë apostujve. Cilët ishin ata, Aleksander? Në radhë të parë ju falenderoj Esido për këtë intervistë. E kremtja e 12 apostujve të shenjt paraprihet në fakt nga e kremtja e apostujve të shenjt Petro dhe Pavel, të cilët i kremtojmë çdo 29 qershor. Dhe në datën 30 qershor është edhe mbledhja 12 apostujve, pra kujtohen të 12 apostujt. Por do të ishte mirë që të njihnim jetën e këtyre apostujve në mënyrë të veçantë, i referohen protokolli i fejve Petro dhe Pavli. Apostull Petro, që quheshe Simeon, ishte biri peshkatarit Jona nga Betsaida e Galiles. Ishte në profesion peshkatar, kur Zoti Jesu Krisht eftoj së bashku me të vlan, me Andrean, të cilin kisha e përkujton në 30 nëntor. Më pas, indroj emrin duke e quajtur nga Simeon në Kefa. Petro, që greqisht do thot gur. A ishte i martuar, ma dje përmëndet si baba i shëm Petronilës, të cilën e kremtojmë në 31 maj, së bashku me apostut Jakov dhe Johan, ishin tre nxënësit e dashur të Zotit, të cilët ishin të vetmit në çastin e rëndësishëm të ti, si për shëmu në rastin e metamorfozës në malin Thavor. Apostull Petro ishte entuziast dhe në karakter i vrullshëm. U bë korifeu e apostujve dhe mori pjesë aktive në të gjithë veprimtarinë e Zotit dhe shpëtimtarit ton Jesu Krisht, pas shfaqjes së tij në publik, dhe që ai vet e lumëroi, sepse ai e kuptoi dhe pohoi si birin e Perëndis. Por edhe Zoti gjithashtu e qortonte për lëkundjet e tij. Petroja, edhe pse me vetdashje kishte premtuar të kundërtën, në fakt e mohoi shpëtimtarin para pësimit të tij. Pra kemi atë momentin kur ushtarët e tempullit të kryeprifit Kaifa e gjetën Zotin, basi ishte tradhtuar nga Juda Iskarioti, pra ai që tradhtoi, dhe në një moment kur Zoti Jesu Krisht ishte duke u lutur në malin e Ullive dhe ishte duke këshilluar dhe nxënësit e tij që të vigjelonin, pra të mos flinin, ushtarët e morën Zotin, e arrestuan dhe gjatë gjithë kësaj kohe deri në gjykim, deri në dënim, deri në kryqëzim, Petroja bashkë me nxënësit e tjerë të Zotit u fshehën për shkak të frikës se mos ndoshta ata do arrestoheshin dhe do psonin të njëjtin dënim si mësuesit tyre. Madje ka një episod teksa Zoti ishte arrestuar nga këta ushtar të kryeprifit Kaifa, dikush e pyeti Petron nëse edhe ai mos ndoshta ishte një nga nxënësit e Zotit Jesu Krisht. Dhe Petroja, ai që dikur me trimëri, me guxim, pohoi me besim se Isu ishte biri Perëndis, po ky Petro e mohoi 3 herë Zotin, duke u përgjigjur pra që nuk e njeh këtë njeri. Pra e mohoi Zotin Isu Krisht për shkak të frikës së tij. Dhe kemi atë episodin tjetër mbas ngjalljes së Zotit Isu Krisht, ku ai u shfaq apostujve të tij. Petroja tashmë i penduar për mohimin që kishte bërë, e ripohoi Zotin 3 herë duke ju përgjigjur pyetjes së tij: Petro, a më do? Dhe përgjigja e Petros ishte: ti e di o Zot që unë të dua, dhe fjalët e Zotit që e këshillonte kulloti delet e mia. Gjithashtu, figura e apostull Petros është edhe në ngjarjen e Pentekostis, pra zbritjes së Shpirtit të Shenjtë. Ai ishte i pashkoll, megjithatë predikoi në mënyrë të shkëlqyer përpara turmave. Nga fjalët e apostull Petros u ndriçuan dhe u pagëzuan 3000 vetë. Gjithashtu me predikimin e tij të dytë, ktheu në krishterim 5000 judenj. Apostulli bënte shumë herë mrekulli, madje
edhe kur kalonte shëronte me hijen e vet të sëmur që shtrieshin rrugëve dhe që kërkonin ndihmën e Zotit dhe të apostullit. Ishte i zellshëm siç tham, i përkushtuar, prandaj dhe u quajt shtyll e kishës. Apostull Petro përsoj shumë vuajtje, mund themi që gjatë persekutimit të krishterëve, atë e futën në burg, populli e parandjeu ekzekutimin e tij dhe u lut. Në mbrëmje ndodhi një mrekulli. Një angjëll i Zotit, siç na përshkruhet edhe te veprat e apostullëve, zbriti në qelinë e tij dhe i këputi zinxhirat, domethënë prangat, të cilat ran nga duart e apostullit. Kjo ngjarje kërmtohet më 16 janar. Shenjtori pa asnjë pengesë dhe pa vënë re doli nga burgu. Apostull Petro veproi edhe në Samari, në Azinë e Vogël, në Antioki dhe më parë në Qisari të Palestinës, ku sipas i referohemi sërisht veprave të apostullëve në kapitullin 10 dhe 11, na tregohet aty se një person mjaft i rëndësishëm me pozitë, siç isha kryeqinshi Kornil, një romak dashamirës dhe i dhemshur dhe që kishte simpati për judaizmin, ai shërbente në Qisari dhe fal lutjeve dhe lëmoshave të tij, një angjëll i sugjeroi që të sillte Petron nga qyteti i afërt Jopi. Të dërguarit e tij mbërrin pasi korifeu pa në vegim diçka të vështirë për të interpretuar, domethënë pa që të zbrisin nga qelli kafshë të pastra dhe të papastra, kur tri herë u urdhërua për t'i ngrënë, edhe pse ai kundërshtonte. Me anë të kësaj perëndia, i dha të kuptonte apostullit se nuk i veçonte izraelitët nga të tjerët, gjë që ishte pa konceptueshme për mentalitetin e brumosur të izraelitëve. Dhe nisur nga ky mesazh, apostull Petro shkoi pra dhe e katekizoi oficerin kryeqinshin, si dhe njerëzit e shtëpisë së tij. U dha atyre shpirtin e shenjtë dhe ata u pagëzuan të krishterë të parë. Madje ishin të krishterët e parë që ishin kthyer nga radhët e paganëve, pra ishin idhujtarë më përpara. Besimtarët e Jeruzalemit u çuditën nga inovacioni, por apostull Petro u arrofeu çfarë kishte bërë dhe i qetësoi ata. Petroja u kryqëzua kokë poshtë midis viteve 64-67 pas Krishtit, në kohën të Neronit, i cili mbretëroi ndër vitet 54-68 në Rom, dhe apostulli mbas së vdekjes së tij u varros atje ku sot lartësohet kisha e tij kryevepër, në kodrën e sotme të Vatikanit. Në letrën e tij të parë të përgjithshme, që e kemi në dhjatën e re, ai nxit për një jetë të shenjtë dhe mbështet besimin. Letra tjetër e apostull Petros i referohet për më tepër ardhjes së dytë të Zotit dhe shpëtimtarit ton Jezu Krisht, si dhe ka një tematik që ka të bëjë me luftën e pseudo-profetëve. E qartë, vijojmë pyetjen e dytë, pa apostull Pavli, që mund të dim rreth jetës dhe veprës së tij apostolike? Apostull Pavli njihet si kolosi i krishterimit. Lindi nga prindër judejnë të shquar dhe shprestar në Tarso të Kilikis, Azia e Vogël Jugore, midis viteve 5 dhe 15 pas Krishtit. Shën Pavli quhej më parë Saul, Savlos, hebraisht do të thotë i kërkuar nga Perëndia. Megjithatë u bë i njohur në perandorinë romake me emrin latin Pavel, që do të thotë i vogël. Ai mësoi zanatin e bërjes së çadrave dhe filloi dijet në kulturën greke, madje edhe në atë hebraike, dhe u bë farise aq i zellshëm, saqë kur ishte i ri mori pjesë indirekt në vrasjen me gur të dëshmorit të parë të kishës Shën Stefan, që e kremtojmë çdo 27 dhjetor. Dhe mori pjesë pra në këtë vrasje duke ruajtur rrobat e atyre që qellonin shenjtorin me gur. Më vonë ai vetë përndoqi tmerrsisht kishën, pikërisht duke shkuar në përndjekjen e besimtarëve në Damask të Sirisë në vitin 34, dëgjoi në një vizion verbues Zotin që i tha: "Saul, Saul, pse më përndjek? Është keq për ty të biesh me shkelma gjembave." E kemi këtë në librin e veprave të apostullëve në kapitullin 26. Atëre Sauli verbohet për 3 ditë. Në këto ditë ai qëndron pa ngrën dhe me anën e një vegimi Zoti urdhëroi një tjetër apostull, Ananian, të shkonte dhe ta gjente Saulin, i cili ndërkohë lutej dhe në vegim shikonte Ananian që vinte për ta shëruar. Anania fillimisht hezitoi t'i bindeshe porosisë synore sepse dinte namin e Saulit si persekutor manjak të krishterëve dhe që qëllimisht mbërriti në Siri.
vinte për t'i arrestuar dhe për t'i çuar në Jeruzalem të krishterët që të dënoheshin pikërisht aty në këtë qytet. Megjithatë, pavarësisht nga ky ngurim dhe kjo frikë e justifikuar e Ananias, Zoti këmbgulis sepse ky armik do të shndrohej në enë të zgjedhur, në instrument të zgjedhur të tij, pra të Zotit. Atëherë Anania shkon në shtëpinë që i tregoi Zoti, vendosi duart mbi të verbrin dhe i thot Saulit se e kishte dërguar Zoti për ta shëruar që të shndrohej në predikues të tij para komeve dhe mbretërve. Dhe urdhëron: "Vëlla Saul, shik përsëri." Ca si lus para nga sytë e ti, si shna përshkruan veprat e apostujve, dhe me njerë, Saulit ju rikthye shikimi. Ngrihet, pagëzohet nga Anania, ha, forcohet, ripërtërihet, pra i kthehet jetës normale, por tashmë një jete me një destinacion dhe një qëllim krejt të ri. Nga një armik dhe përndjekës i Krishtit dhe të krishterëve, në një nxënës, në një ndjekës, në një pasues, në një apostull, në një instrument, mund të themi, në duart e Zotit Krisht për të ungjillëzuar popujt të tërë. Kemi gjithashtu në këtë periudhë, në vitin 49, sinodin apostolik, i cili miratoi se të krishterët që më parë ishin idhujtar, nuk janë të detyruar të respektojnë porositë e Mojsiut. Pra hapet rruga për mbar botën. Vet apostull Pavel bëhet apostulli i kombeve. Në të katër udhëtimet e tij, plot dinamizëm, të pa imagjinuar dhe vet sakrific, përhap lajmin e Zotit Jezu Krisht në shumë popuj, duke kryer madje mrekullira. U zbulon për shembull Athinasve, perëndin e panjohur që ata kishin dhe që respektonin. Ndërkaq, zemërimi i bashkëdhëtarëve të tij i shkaktoi shumë të këqija në vende të ndryshme dhe së fundi arrestohet në Jeruzalem në vitin 57. Duke pasur ndërkohë qytetarin e privilegjuar romake, lundron i lidhur për të gjykuar nga qesari në Rom dhe mbërin atje në vitin 59 mbas një incidenti që i ndodh në lundrim mbas mbytjes së anijes në Malt. Dy vjet më pas, pra në vitin 61 lirohet dhe vepron derisa burgoset përsëri në vitin 64 në Rom, ku si pas traditës i pritet koka në kohën e Neronit midis viteve 64-68. Apostull Pavli ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në librat e Dhjatës së Re, për të cilave 14 letra të tij, të shkruara për tij, vulosin tërë gjerësinë e dogmës dhe të moralit krishter. Të paktën një letër të tij, dërguar romakëve, duke e diktuar ai vetë, e shkroi apostull Terti. Duhet shkruar si sepse ai, pra Pavli, udhëtoi nëpër botë dhe ndriçoi. Por ndoshta ishte dëmtuar edhe nga shikimi. Kjo duket se është ai gjëmbi në mish, angjëlli i Satanait, që fshikullonte për të mos u mburur se kishte zbulesën e parajsës. Shumë herë i ishte lutur Zotit që ta shëronte, por ishte përgjigjur se mjaftonte hiri që i jepte, pra hiri Perëndis, sepse fuqia e hyjnore tregohet më së miri kur kryen vepra të mëdha nëpërmjet njerëzve të dobët. Që atëherë apostulli gëzohej për sëmundjet. Për sëmundjen e tij të syve ai flet jo në mënyrë të drejtë për drejtë në letrën e dërguar Galatianëve. Të tjerë shëronte, veten e tij jo. Ky ishte pra edhe apostulli i madh i kombeve, siç është quajtur Shën Pavli. Siç përmendëm me datën 30 qershor, kujtuam edhe mbledhjen e apostujve, çfarë mesazhi marrim nga veprat e të gjithë apostujve. Ajo që mund të shtoj më tepër nga ajo që juve kërkoni është se ftesa që Zoti ju bëri jo vetëm apostujve të shenjtë Petrit dhe Pavel, por dhe apostujve të tjerë, ishte një fjalë kaq e bukur dhe kaq e thellë që ndryshoi jetën e tyre. Ejani më ndiqni pas. Në fakt është një ftesë që gjithsecilit na drejton, ashtu siç ja drejton apostujve. Edhe ne kemi një ftesë që ta ndjekim nga pas Zotin Krisht, të bëhemi imitues të apostujve të shenjtë. Dhe ashtu si kurse ata u dërguan anë mban botës, ndoshta shumica jon nuk do të na kërkohet një gjë e tillë, por të paktën të jemi apostuj në familjet tona, tek bashkëshorti ose bashkëshortja jon, tek fëmijët tan, tek prindrit tan, tek njerëzit e farefisit, në shoqërinë e shkollës apo në shoqërinë e punës, në shoqërinë tonë, në komunitetin tonë, po edhe në rrethana
të tjera që mund të na jepet mundësia për të përçuar fjalën e Zotit. Ndoshta ne nuk do jemi në ato pozita që ashtu si apostull Petro, i cili me predikimin e tij të parë ktheu plot 3000 veta, pra pasi u pakësuan, dhe herë dytë ktheu plot 5000 veta. Dhe më pas bashkë me apostull Pavlin dhe edhe apostujt e tjerë u bën shkaktar që edhe me hirin e Perëndis ndryshuan jetën jo vetëm të mira vetave, por të miliona njerëzve dhe popujve që u shkëputën nga paganizmi dhe erdhën në besën e vërtet në ungjillin e Zotit dhe shpëtimtarit ton Isu Krisht. Ndoshta neve nuk mund kemi këto fruta, por të paktën të jemi të dërguar në familjen ton, sikur se thash, të jemi apostuj në komunitetin ku jetojmë, në vendin e punës, në atë shoqëri të ngushtë apo dhe më gjërë, jo thjesht duke bërë një detyrë apostolike, duke lëçitur ungjillin e Zotit Krisht, por në radhë të parë, si shton edhe shenjtori të kishës son, nëse është e mundur të predikojmë pa fjalë, pra së pari me sjelljen dhe me jetën tonë. Sot jetojmë në një shoqëri ku gënjeshtra, mashtrimi, dinakria, joshja nga lakmia janë kthyer në vetvete një mod, sikur sa e thotë edhe në një nga fjalët e tij, një nga shenjtorët më bashkëkohor të kishës son ortodokse, Shën Paisi, që thotë mëkati sot është bërë mod. Dhe në këtë errësirë që shpërndan mëkati, secili prej nesh kërkohet të marrë detyrën e një të pagzuari, e një të krishteri, e një apostulli, të mbajmë të gjallë flakën e kandilit të besës sonë, që edhe njerëz të tjerë të cilët akoma nuk e kanë gjetur Zotin Isu Krisht, akoma nuk e kanë gjetur të vërtetën, apo janë duke kërkuar, duke na parë në të krishterëve, të mund të orientohen, të mund të tërhiqen tek Zoti dhe shpëtimtari ynë Isu Krisht. Të nderuar dëgjues, i kemi ardhur në fund të emisionit për sot. Ju falenderoj që na ndoqët, që ndroni me programin tonë Vim. Bashkë mirë dëgjofshim. Ndoqët të ftuarin e ditës.